Roma, kjo është edicioni qendror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ti ditë kryesor. Nisën ndëshkimi I Shteteve të Bashkuara të Amerikës për listën e zez, ambasada amerikane revokon vizat për disa prokurorë gjyqtar, një prokuror dhe bashkëshortja e tij abuzuan me vizën. Incidenti I trenit serb debate në kuvendin shqiptar, blushi akuza Ramës, Berisha paralajmëron Serbin, ministri Bushati po nxisni luftë. Në SPD debate për numrimin elektronik, Ruçi akuza opozitës se po kërkon alibi për humbje. Kjo mund të bëhet nëse OSBE e kërkon. Presidenti Meksikan Peña Nieto sfidon Trump, anulon vizitën e parashikuar për javën e ardhshme në Washington, shkak debati për murin. Tifozët e Tiranës kundër marrëveshjes për të lejuar Partizanin të luajë në Selmas Tërmasi, përplasen me lojtarët e ekipit, nuk I lejojnë të stërviten. Ambasada e Shteteve të Bashkuara u ka refuzuar vizat disa gjyqtarëve dhe prokurorëve që sipasaj akuzohen për korrupsion. Në deklaratë, ambasada amerikane nuk jep asnjë emër dhe thotë se e ka ndërmarrë këtë veprim përpara procesit të pritshëm të vettingut. Ambasada bën me dije se I merr seriozisht akuzat për korrupsion dhe paralajmëron se refuzimi për raste të ngjashme do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ambasada Amerikane ka nisur e para vetingun dhe gjyqtarve dhe prokurorve me probleme, duke u refuzuar vizat jo emigruesit disave prej tyre. Në përmjet një njoftimi, selia diplomatike e Shteteve të Bashkuara në Tiran ka deklaruar se ky akt është ndërmarrë në prak të zbatimit vetingut në Shqipëri, pasi ambasada ka dalë në përfundimin që këta zyrtar nuk kualifikohen për këto viza. Ambasada e Shteteve të Bashkuara ka ndërmarrë këtë veprim përpara procesit të pritshëm të vettingut, I cili do të vlerësojë lidhjet e zyrtarëve të caktuar me korrupsionin, si dhe në përgjigje të një rasti që përfshinte abuzim flagrant të një vize zyrtare nga një prokuror I nivelit të lartë dhe bashkëshortja e tij, gjë që çoi në revokimin e vizave të tyre. Përfaqësia diplomatike e Shteteve të Bashkuara në Tiranë paralajmëron se do të vazhdojë të shqyrtojë kërkesat për vizat e zyrtarëve të drejtësisë me vëmendje të shtuar. Departamenti I shtetit ka një autoritet të gjerë për të mohuar dhe revokuar viza bazuar në informacione që tregojnë se zotëruesi I vizës mund të jetë I papranueshëm në Shtetet e Bashkuara dhe Departamenti I shtetit do të vazhdojë ta përdorë këtë autoritet për të çuar përpara përpjekjet kundër korrupsionit në Shqipëri. Ambasada amerikane nuk jep detaje për gjyqtarët apo prokurorët të cilët u janë refuzuar vizat, duke argumentuar se të dhënat e vizave janë konfidenciale sipas ligjit të Shteteve të Bashkuara. Me qëllim nisjen e zbatimit të vettingut, avokati I popullit ka publikuar këtë të njëjtën thirrjen për paraqitjen e shprehjes së interesit për pozicionet e anëtarëve të institucioneve të reja të drejtësisë, ndërsa këtë të premte në kryesinë e kuvendit hidhet shorti për anëtarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ndërkohë, prej ditës gjyqtarët dhe prokurorët në gjithë vendin janë duke plotësuar tre formularët me të dhënat për pasurinë, profesionin dhe të integritetit, të cilat duhet I dorëzojnë deri më 31 janar. Procedurat e plotësimit dhe dorëzimit duket se kanë sjellë tension në radhët e tyre, duke bërë që këto ditë t'i kushtojnë vetëm plotësimit të formularëve brenda afatit përcaktuar me ligj. E marta javës që vjen është afati I fundit të dorëzimit të formularëve për 800 gjyqtarët e prokurorët në të gjithë vendin, që do të nështrojnë procesit të ri vlerësimit. Orët e fundit të këtij afati duket se kanë sjellë tension në radhë të tokave të zeza dhe prokurorëve, të cilët prej ditësh po merren vetëm me plotësimin e tyre. Në inspektoratin e lartë të deklarimit të pasurive, numri I dorëzimeve çdo ditë vjen në rritje. E njëjta gjë ndodhet në zyrat e drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar DSIK, si dhe në dy institucionet e tjera, prokuroria e përgjithshme dhe Këshilli I lartë I drejtësisë. Por të dhënat e siguruara nga Ora News flasin deri tani për një shifër relativisht të vogël të dorëzimeve, krahasuar me numrin total të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Të paktën deri në mesin e seancës në ILTGP, ku dorëzohet formulari I deklarimit të pasurive, numri I dorëzimeve kishte shkuar në 180. E njëjta gjë ndodhet në institucionet e tjera, por fluksi më I madh pritet të jetë ndoshta dy ditët e fundjavës ku pritet dorëzime nga gjyqtarët e prokurorët e rrethëve. Në rast se dorëzimi I formularëve nuk bëhet brenda afatit, gjyqtarët dhe prokurorët rrezikojnë të dalin jashtë sistemit. Konflikti mes Kosovës dhe Serbisë përplasi në kuvend deputetin Ben Blushi, ish kryeministrin Sali Berisha dhe ministrin jashtëm Ditmir Bushati. Blushi tha se politika jashtëme shqiptare ka dështuar dhe kjo u faktua në rastin e Kosovës. Blushi u mbështet nga ish kryeministri Berisha, I cili akuzoi se politika jashtëme shqiptare është e paaftë dhe ka dalë jashtë politikave të NATO-s. Këto pretendime u hodhën poshtë nga ministri jashtëm Bushati, I cili tha se Shqipëria ka qenë korrekte në marrëdhëniet e saj me fqinjet. Deputeti I Libra, Ben Blushi, sulmoi ashtë për politikën e jashtme shqiptare duke e cilësuar atë të përvecuar nga kryeministri Edi Rama. Blushi tha se Serbia ka projekt të qartë ndarjen e Kosovës dhe marrjen e veriut të këtij vendi dhe në rast ndarje të veriut, Kosova dhe Shqipëria do të bashkohen. Shqipëria është aktori më I dobët sot edhe më I heshtur për ato që po ndodh sot në Kosovë, duke I ndihmuar për fatkeqësi serbët. Nëse Kosova ndahet,
në veri, siç mund të jeni projekt, jo vetëm serb. Atëre pasoja do të ishte kjo. Bashkimi I Shqipërisë me Kosovën do ishte pasoja e arsyeshme dhe vetme nëse kjo gjë ndodh. Kjo tezë u mbështet edhe nga ish kryeministri Sali Berisha, I cili deklaroi se politika jashtme shqiptare nuk është e vëmendshme dhe nuk analizon asnjë zhvillim. Kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Dhe jo vetëm për e rrezikshme për mbar rajonin. Ndaj çdo agresion ndaj shqiptarëve do reagojmë si kombi vetëm. Zoti Blushi theksoi që nëse ndodh kjo të bashkohet Kosova me Shqipërinë, jo absolutisht. Të bashkohet të gjitha teritorët shqiptare ku do që janë vazhdimësi. Pavarësisht pretendimeve të deputetve, Ministri I Jashtëm Ditmir Bushati u shpreh se Shqipëria do të vazhdojë që në politikën e jashtme të mbaj kursin e Atlantikut të Veriut. Në këto kohë kur fqinjet të ndryshëm mund tentojnë të çiftzojnë teatralitetin me viktimizimin në politikë të jashtme, Shqipëria do të vijojë të mbetet në kursin e saj. Berisha tha se është e paprecedent që kryeministri të mos uroj presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa I kërkoi parlamentit të monitorojë dhe të shqyrtojë çdo hap në politikën e jashtme. Parlamenti vetëm me votat e majorancës miratoi aktin normativ për buxhetin e vitit 2016, I cili mundësoi akordimin e paketës së solidaritetit në fund të vitit. Diskutimi I ndryshimit të buxhetit kaloi me debate mes majorancës dhe opozitës, e cila vlerësoi si vendim elektoral. Paketa e solidaritetit prej 4 miliard lekësh përfshiu shpërblimet e pensionistëve, të familjeve në nevojë dhe personave me aftësi të kufizuara për vitin e ri. Ashtu siç ka paralajmëruar, fokusi I opozitës në sesionin e fundit parlamentar do të jetë tek kërkesa për votimin elektronik. Ish kryeministri Sali Berisha I bëri thirrje majorancës të pranojë kërkesën legjitime të partive opozitare për të bërë të mundur votimin elektronik. Berisha gjithashtu akuzoi majorancën se po përdor kriminalët për të manipuluar rezultatin. Unë ju bëj thirrje, pranoni kërkesën e të gjitha forcave politike opozitare sepse është rruga ligjore, absolutisht e vetme, për të mujt që shqiptarët të shkojnë në zgjedhje, por në qofë se a priori, ju e hidhë një poshtë, ju vetëm sa bidhë një opozitën, se në këtë vend zgjedhjes mund të ketë. Nuk e pranon se është angazhuar në një proces kriminal të lirimit të Aldobares, të lirimit të Ulberish, të lirimit të banditve. Kreu I grupit parlamentari Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, e konsideroi kërkesën e Partisë Demokratike si kërkesë elektorale dhe se në të vërtet, opozita nuk e do votimin elektronik dhe me këtë po përgatit alibin e humbjes. Bëhet fjalë për shitblerjet votës? Byrum, hajtë ndryshojmë kodin penal. Është bërë rekomandimi për transparencën e zgjedhjeve? Hajtë të vendosim në kodë çfarë duani juve. Është bërë problem financimi partive politike? Po si, hajtëni, ne o kemi bërë propozimet tona. Atë që s'bët do t'ju për 2 vjetë resht, thjesht numurimin, ta shti vesh numurimit, kërkoni dhe identifikimin, edhe votimin, edhe numurimin elektronik. Se ju e dini që s'bët, dhe ju nuk e duani. E gjitha kjo është një alibi. Alibi për të justifikuar humbjen tuaj. Kërkesës së opozitës për votim elektronik, Gramoz Ruçi u përgjigj se vendet e zhvilluara europiane nuk e aplikojnë këtë metodë. Votimin elektronik e kërkoi dhe deputeti tjetër I Partisë Demokratike, Eduard Alimi, duke thënë se nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme me blerjen e votës dhe përfshirjen e bandave. Një foshnjë e Rome, vetëm 2 muajshe, ka ndëruar jetë si pasojë kushteve të vështira ekonomiko-sociale ku jetonte së bashku me dy prindrit. Babai voglushit rrëfen se djalin 2 muajshe gjeti të pajet në orët e para të mëngjesit. Nëna e fëmijës lypte çdo ditë në portin e Durrësit së bashku me të në krah. Një foshnjë 2 muajshe, prindrit e të cilit jetonin në kushte shumë të vështira ekonomiko-sociale, ka ndëruar jetë mëngjesin e të njëjtës. Sipas policisë së Durrësit, foshnja e seksit mashkull ka pasur një vdekje natyrale, por prindrit pretendojnë se mund të ketë ndëruar jetë për shkak të kushteve të vështira ku jetonin. Foshnja dyshohet të jetë ftohur gjatë fillimit të muajit janar, kur temperaturat e ulta pllakosën vendin, ndërkohë që nëna e tij lypte me të në krah në portin e Durrësit. Babai I foshnjës Ermal Bajrami dhe familjarët të tij tregojnë për Ora News se si e gjetën të vdekur djalin në orët e para të mëngjesit. Kemi ne deri në 12:04 mëngjesit më atë. Mrapa ngretëm në orën 8. E pa më zi. Po.
ndroje. E qumë e vizitum, në dhanë një shorup, edhe ishte mirë i falë kohë. Po se ndroje, po ka pas raste, ka dalë, ka lypë, ka ardhë shvi. Po dilte, në fluksin e refugjatëve kur vinin në dhjetorë, dilte lypte që të ushin të fëmijë se ka dy fëmijë. Së bashku me fëmijë? Po së bashku me fëmijë. Pritet që ekspertiza e mjekësisë ligjore të përcaktoj shkakun e vërtet të vdekjes së voglushit vetëm 2 muajsh. Policia e Tiranës ka sekuestruar rreth 1 kg kokainë dhe ka arrestuar 2 persona, një prej të cilëve ishte efektiv policie, ndërsa një tjetër punonjës në drejtorinë e patentave është shpallur në kërkim. Ata dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kryenin aktivitetin kriminal të shitjes së kokainës dhe heroinës në zona të ndryshme të Tiranës. Dy trafikantë droge kanë rënë në prangë të policisë, ndërsa një tjetër punonjës i drejtorisë së patentave në Kashar i ka shpëtuar ndjekës dhe shpallur në kërkim. Operacioni agentëve antidrog të kryeqytetit të zhvilluar mbrëmjen e së mërkurës, teksa dy të arrestuarit ishin në pritje të klientëve në rrugën Vllazën Huta për të shitur plot 1 kg kokainë. Zotri, i e arrestuar, akuzohet për prodhim dhe shitje lëndë narkotike. Do vishme lëna 53 janë. Por me sa duket, ky ishte dhe pazari i fundit pasi arrestimi i tyre është bërë në flagrancë, pas informacioneve të marra në rrugë operative, nga agjendët të cilët kishin kohë që ishin vënë në ndjekje të trafikantëve. Policia ndërhyri pak para dorëzimit të mallit dhe në pranga Ran Gjergjinaj, ish efektiv policie dhe i dënuar më parë për falsifikim dokumentave, si dhe Ismail Alushi, i dënuar më herët për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Por një trafikant tjetër tashmë identifikuar, arriti të shpëtonte forcave policore duke u larguar me shpejtësi me mjetin e tij. Nga hetimet rezulton se kokaina sigurohej nga Ismail Alushi dhe më pas shitej në zona të ndryshme të kryeqytetit. Po përveç drogës trafikantëve u janë sekuestruar 2 automjete, 6750 euro, 12 aparate celulare dhe si dhe një armë pushkë sportive. Ndërkohë vijojnë hetimet për të identifikuar të tjerë persona të përfshirë në këtë trafik. Rezoluta për krimet kundër komunitetit Çam do të diskutohet në kuvend javët në vijim pasi palët politike kërkuan më shumë konsultime. Për të dytën herë radhazi, konferenca e kryetareve vendos të mos e fusk të çështjen në rendite, por për deputetin e PD-us Mesila Doda kjo nuk përbën problem, pasi kjo do të ndodhë në javët në vijim. Rezoluta për krimet kundër komunitetit Çam nuk u diskutua në këtë seancë parlamentare. Por për PDU kjo nuk është problem. Sipas deputetes së kësaj force politike Mesila Doda, rezoluta do të diskutohet javët në vijim pasi palët politike kërkuan konsultime të mëtejshme. Fillimisht ka qenë në formën e një komisioni ad hoc, një komisioni posaçëm, u kërkua shtyrja me qëllim që të kthehej në formën e një komisioni hetimor, pasi u gjykua që ishte më i përshtatshëm ky lloj formati. Sot është kërkuar përsëri që të shtyhet për javën e ardhshme, pasi nuk ka patur një konsultim sa duket mes palëve. Për të kuptuar objektin, rëndësinë e objektit, por edhe mënyrën se si do trajtohet komisioni hetimor në të ardhmen. Dua t'ju them që asnjë njeri nuk ka pasur tërheqje nga çështja e komisionit hetimor, do të futet prapë javën e ardhshme. Konferenca e kryetarëve vendosi që mos ta kalojë në seancë rezolutën pasi sipas Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, kjo çështje kërkon konsult dhe verifikim nëse përputhet me juridiksionin shqiptar. Në Shqipëri ka një rritje të frymës nacionaliste dhe diçka e tillë pasqyrohet edhe në deklaratat e kryeministrit Edi Rama. Ka qenë ky koment i fundit i ministrit të mbrojtjes së Greqisë Panos Kamenos në lidhje me publikimin e fotos nga 7 të rinj shqiptar, të cilët pozuan duke bërë simbolin e Shqiponjës dykrenare. Ai tha gjithashtu se po vijojnë hetimet për rastin në fjalë, si dhe për mënyrën e marrjes së shtetësisë greke nga rekrutët dhe familjet e tyre. Në vazhdim të deklaratave në debatin që ka të bëjë me fotografinë ku shfaqen 7 ushtarë shqiptar në ushtrinë greke duke pozuar me shenjën e Shqiponjës dykrenare, ministri i mbrojtjes së Greqisë Panos Kamenos nuk ka kursyer as kryeministrin Edi Rama, teksa shprehur se në Shqipëri vërehet një rritje e frymës nacionaliste. Gjë që pasqyrohet edhe në deklaratat e shefit të ekzekutivit shqiptar. Në një intervistë për mediat helene, ministri i mbrojtjes tha gjithashtu se po analizojnë edhe mënyrën se si e kanë marrë shtetësinë greke, rekrutët që publikuan fotot dhe familjarët e tyre. Edhe njëherë Kamenos deklaroi se ushtarët do të marrin ndëshkimin e merituar i cili do të bazohet në kodin ushtarak të Greqisë. Ai njoftoi ndër të tjera se është gjetur një tjetër rast i një shqiptari që është fotografuar duke bërë simbolin e Shqiponjës dykrenare. Ministri i mbrojtjes tha se i riu është identifikuar dhe se bëhet fjalë për një 19-vjeçar që shërben për forcat greke.
që janë të angazhuara në Kipro. Ai deklaroi se autoritetet kanë nisur hetimet dhe se do të ndiqet e njëjta procedurë edhe për këtë rast. Në mbyllje panos Kamenos vlerësoi se veprimet e tilla janë të patolerueshme dhe se duhet të merren masa që këto raste të mos përsëriten. Fotografia e postuar nga shtatërinjt me prejardhje shqiptare ka shkaktuar një debat të gjerë në shtetin e Len, teksa ka patur deklarata të shumta nga zyrtarët më të lartë të mbrojtjes në Greqi. Ndërkohë ende pritet vendimi që do të marrë komiteti disiplinor për rastin në fjalë. Administrata shqiptare duket se është gati për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, në bazë të testit që Brukseli ka bërë administratës pikërisht për të parë se sa e gatshme është për çeljen e negociatave, ka rezultuar se madje ajo i ka kaluar pritshmëritë. Gjatë shpërndarjes së certifikatave për 200 punësuarit në administratë, numri 2 i qeverisë nuk nguroi të akuzojë qeverinë e kaluar se ka ndjekur praktikat gabuara me arsimimin e të rinjve. Atë që nuk e ka bërë politika shqiptare, duket se ka arritur ta bëjë administrata shqiptare, cila ka mbritur tashmë në finishin e procesit integrues. Në bazë të një testi ka rezultuar se administrata shqiptare është gati për hapjen e negociatave të integrimit me Bashkimin Evropian. Lajmi është dhënë nga ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi gjatë shpërndarjes së certifikatave të kualifikimit për 200 të punësuarit në administratë. Kemi sot një administratë e cila kaloi testin e Bashkimit Evropian në kuadrët strategjisë për zhvillim dhe aftësi, duke qënë në gjitha indikatorët në realizim, kemi sot një administrat që është e gatshme për sfidat e integrimit dhe hapjes negociatave. Numri 2 i qeverisë Niko Peleshi akuzoi qeverinë e djathtë që sipas tij ka zgjedhur politikat gabuara atë çka kanë sjell papunësinë. Numri për patkeqëndej madh i të papunëve në vendin tonë, i të rinjve të papunë, po jo vetëm të rinjve, të cilët kërkojnë punë, po janë të papajisur dot akoma me aftësitë që tregu i punës kërkon. Dhe kjo nuk ishte një rastësi. Ishte rjedhoi e disa politikave të gabuara, siç ishte ajo e liberalizimit, të arsimit të lartë, gjë që e humbi totalisht vëmendjen ndaj arsimit profesional. Programi i praktikës u jep mundësinë të rinjve që pas një periudhe 3 mujore praktike të përfitojnë kontratë një vjeçare pune në administratë. Edhe këtë vit numri të rinjve që kanë shfaqur interes për programin është rritur, ndërsa numri të punësuarve do të dyfishohet në 400 vende pune. Presidenti Meksikan Enrique Peña Nieto ka sfiduar homologun e tij amerikan Donald Trump duke anulluar vizitën e tij të parashikuar për javën e ardhshme në Washington. Shkak është bërë ndërtimi i murit me Meksikën. Presidenti Meksikan Enrique Peña Nieto ka anulluar takimin me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i planifikuar për të martën më 31 janar. Në një reagim në Twitter, Nieto shkruan se anulimi erdhi pas kërkesës së vetë presidentit amerikan. Pak më herët, në një reagim po në Twitter, Trump tha se nëse Meksika refuzon të paguajë për murin, Enrique Peña Nieto duhet të anulloj vizitën e tij të planifikuar në Washington. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një deficit tregtar për 60 miliard dollarësh me Meksikën dhe ka qenë një marrëveshje e anshme. Në qoftë se Meksika nuk është e gatshme të paguajë për murin aq të nevojshëm, atëherë do të ishte më mirë të anulonte takimin e ardhshëm, tha ai. Por Nieto më herët publikisht në një video mesazh deklaroi se nuk beson tek barierat dhe se nuk ka ndërmend që të paguajë koston e strukturës. Lamento y repruebo la decisión de Estados Unidos de continuar la construcción de un muro que desde hace años. Ndje i keqardhje dhe nuk e aprovoj vendimin e Shteteve të Bashkuara për të proceduar me ndërtimin e murit. Kjo çështje nuk do të na bashkojë, por do të sjellë ndasi mes nesh. Meksika nuk beson tek muret. E kam thënë sa e sa herë diçka të tillë. Meksika nuk do të paguajë për asnjë mur. Si president i Republikës marr përgjegjësinë e plotë për të mbrojtur interesat e Meksikës dhe të qytetarëve meksikan. Gjithashtu më lejoni t'ju bëj të ditur se kemi komunikuar me përfaqësitë tona diplomatike në Shtetet e Bashkuara. Ata do të jenë të gatshëm për të mbrojtur të drejtat e emigrantëve tan, si dhe janë të gatshëm të përgjigjen çdo shqetësimi të tyre. Presidenti amerikan ka kërcënuar ndërkohë se do të penalizojë edhe kompanitë amerikane që përdorin bimë meksikane për të prodhuar mallra për Shtetet e Bashkuara. Ushtarët e ratisur me helikopter nga Turqia me njerë pas grushtit të shtetit nuk do të kthehen në vendlindje. Gjykata e lartë e Greqisë ka vendosur kundër ekstradimit bazuar mbi të drejtat e njeriut dhe deklaratave të ushtarëve se kthimi në Turqi do t'ju vinte jetën në rrezik. Qeveria turke i ka quajtur tradhtar ushtarët, teksa vendimi është përfundimtar dhe nuk mund të apelohet.
Gjykata e lartë e Greqisë ka vendosur kundër ekstradimit të 8 ushtarëve turq, të cilët Ankaraja i akuzon për përfshirje në grushtin e dështuar të shtetit në korrik të vitit të shkuar. Prokurorët e lartë argumentuan vendimin kundër ekstradimit të ushtarëve me të drejtat e njeriut. Vendimi është final dhe nuk mund të apelohet. 8 persona u larguan me helikopter me njerë pas grushtit, por ata mohojnë të kenë qenë përfshirë në ngjarjen që tronditi turqit. Autoritetet turke kanë kërkuar ekstradimin e tyre për të përballur me drejtësinë, por ushtarët deklarojnë se jeta e tyre do të vijë në rrezik nëse ata do të ktheheshin në vendlindje. Ngjarja ka vënë në vështirësi diplomacinë greke. 8 ushtarët, 3 major, 3 kapiten dhe 2 reshter janë etiketuar si tradhtarë nga qeveria turke. Çështja ka krijuar tensione të reja mes anëtarëve të NATO-s, të cilët janë duke punuar së bashku për të ndihmuar në negocimin e një marrëveshje paqeje në Kiprën e ndarë. Në vazhdim të përgjigjes ndaj përpjekjes së grushtit të shtetit, 10 mijëra njerëz nga çdo niveli shoqërisë turke janë spastruar nga puna, përfshirë edhe oficer ushtarak, zyrtar qeveritar dhe mësimdhënës. Kritikët e presidentit Recep Tayyip Erdogan thonë se ai ka përdorur kryengritjen e dështuar si një mënyrë për të hequr kundështarët e tij dhe për të forcuar pozitat në pushtet. Kanë përfunduar operacionet e kërkimit në hotelin Rigopiano të Italisë, i cili u godit nga një stuhi e fuqishme bore javën e kaluar. Ekipet e kërkim shpëtimit nxorën 2 trupat e fundit pa jetë, duke çuar numrin e viktimave në 29 gjithsej. Prokuroria ka nisur hetimin pas akuzave të familjarëve për vrasje nga shteti dhe neglizhencë. Ekipet e kërkim shpëtimit kanë rikuperuar 2 trupat e fundit pa jetë nga rënojat e hotelit Rigopiano në qytetin Peskara të Italisë, i cili u rafshua si pasojë një orteku javën e kaluar, duke çuar numrin e viktimave në 29 gjithsej. Departamenti Kombëtar i Mbrojtjes Civile tha se 2 viktimat e fundit ishin një burrë dhe një grua. Me rikuperimin e trupave të fundit natën e kaluar ne kemi përfunduar operacionin, ku fatkeqësisht numri i viktimave është gjithsej 29, 15 burra dhe 14 gra. Puna për identifikimin e tyre vijon, edhe pse një pjesë e mirë tashmë është identifikuar përmes një procesi të përshpejtuar të organizuar nga autoritetet, deklaroi Luigi D'Angelo, përfaqësuesi i Departamentit të Mbrojtjes Civile. 11 persona i mbijetuan fatkeqësi, e cila erdhi pas 4 tërmeteve të fuqishme që goditën Italinë qendrore më 18 janar. Kjo javë është shoqëruar me emocione të forta, ka pasur ulëngritjet e saj. Gjetja e të mbijetuarve na ka dhënë shpresë dhe energji për të vijuar punën. Ne kurrë nuk e humbëm këtë shpresë, deri në centimetrin e fundit të hotelit gjatë kërkimeve, shtoi D'Angelo. Prokurorët kanë hapur hetimet për tragjedinë pas akuzave të familjarëve për vrasje nga shteti dhe neglizhencë. Shumë nga turistët e hotelit kishin kërkuar të largohen pa kohë para ortekut, por nuk ishin mundur si pasojë bllokimit të rrugës nga dëbora. Kompania koncesionare e dy vendburimeve të naftës në Gorisht Kacul dhe Cakran Mollaj ka shkelur detyrimet kontraktuale dhe ka krijuar 20 milion dollar borxhe. Për këtë arsye, El Petrol ka filluar procedurat për rimarrjen e pusave për dy vendburimet dhe vënien në funksionim të tyre. El Petrol do të rimarë në dorëzim puset e naftës për dy vendburimet Gorisht Kacul dhe Cakran Mollaj. Procedurat ka nisur dhe veprimet janë ndërmarrë pas urdhrit të dhënë nga Ministri i Energjisë dhe Industrisë, Damian Gjiknuri. Kompania koncesionare Transatlantic Albania nuk ka përmbushur detyrimet kontraktuale, kundër kryesorët është detyrimi prapambetur financiar ndaj El Petrol SHA në vlerën e 20 milion dollarëve, si dhe të mospagesës së faturave të energjisë elektrike. Këto dy burime të naftës kanë qenë të ndaluara prej një muaji për detyrimet ndaj të tretve dhe për pasojë ka shkaktuar humbje të mëdha ekonomike dhe krijuar rrezik potencial për ambientin. Kjo është hera e parë që El Petrol vendos të ndërhyjë për rimarrjen përpara përfundimit të afatit të një vendburimi të naftës i cili shfrytëzohet në marrëveshje partneriteti nga kompania private. Tashmë vendburimet e Gorisht Kaculi dhe Cakran Mollaj, dy pasuri shumë të rëndësishme naftëmbajtëse, do t'i rikthehen shoqërisë shtetërore, e cila do t'i shfrytëzojë ato dhe i gjithë fitimin do të kalojë në buxhetin e shtetit. Procedura për prishjen e marrëveshjes hidrokarbure me shoqërinë Transatlantic Albania ka nisur rreth një viti më parë. Kompanisë është lënë afat kohor 6 muaj që prej 10 shkurti 2016 për të korrigjuar detyrimet financiare të akumuluara ndaj El Petrol. Por për mos realizimin e kësaj të fundit, shoqëria shtetërore ka kërkuar mbylljen e marrëveshjes hidrokarbure për të dy vendburimet. Procesi rikthimit të vendburimeve tek shteti parashikohet të zgjat disa ditë dhe në përfundim të tij do të vihen menjëherë në punë e do të rifillojë prodhimi i naftës. El Petrol do t'i ofrojë të gjithë punonjësve, shumica të cilëve kanë qenë edhe më parë punonjës të El Petrol, kontrata një vjeçare punësimi.
Ligji për energjinë e rinovueshme i jep kujtdo mundësinë për të reduktuar faturën e energjisë elektrike duke prodhuar atë me panele diellore. Kështu shprehet këshilltarja e Ministrit për Energjinë Entela Çipa, e cila sqaron edhe procesin e matjes së kësaj energjie. Deputeti Eduard Shall, sipas diskutimeve dhe konsultave me bizneset në komisionet parlamentare, propozon që për këta prodhues të hiqet TVSH-ja. Shqipëria, një vend me shumë ditë të nxehta me diell në ver dhe dimër të butë të ngrohtë, favorizon shfrytëzimin e solarit si burim i pashtershëm për prodhimin e energjisë. Për këtë qëllim, nga Ministria e Energjisë dhe Industrisë vjen ligji përkatës, ai për energjinë rinovueshme. Këshilltarja e Ministrit për Energjinë, Entela Çipa, shpjegon për Ora News rrisitë e tij, por edhe se si do të prodhohet energjia me panele diellore dhe si do të matet ajo. Do vihet një matës me dy drejtime, kushdo tashmë mundet të reduktoj faturën e vet, të konsumit të energjisë dhe të hedhi në rrjet gjithashtu në ato momente që ai nuk dëshiron ta konsumoj. Pra këta janë konsumator të vegjël, deri në 0.5 megawatt, pra 500 kW, të cilët mund të instalojnë panele diellore ose me erë për përdorimin e tyre vetjak. Dhe në fund të vitit bëhet një bilanc i energjisë, pra matet sa ka konsumuar dhe sa ka prodhuar dhe në fund del neto, e cila do vlerësohet në bazë të një metodologjie se cila do jetë në rast se ai ka prodhuar më tepër energji se sa ka konsumuar vet dhe sa ka marr vet nga sistemi. Pra kjo lloj skeme implementohet për herë të parë në vendin tonë. Pas debateve të gjata në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, i drejtuar nga deputeti Eduard Shalsi, janë konkluduar disa pika të nxehta të tij. Po ashtu ky komision ka bërë dhe ndryshimet në ligj, të cilat sipas deputetit Shalsi do të përmirësojnë tregun dhe klimën për investime. E pare kishtë të bënde me afatin e koncesionimit të heceve, i cili në ligjë parashikoj në vidin 2017 të përfundonte, ndërkohë që në basë diskutimeve, debateve, arritëm një konkluzion që ta shtym këtë afat deri në fund të vitit 2020. Qeveria ka vendosur me ligjë një çmim minimum, që 7.24 lek. Afati i aplikimit të kostove të disbalancave të jetë me krijimin e tregut të balancave, por jo më vonë se 31 dhjetori i vitit 2022. Një pikëqyrje e cila ka mbajtur peng këtë ligj është edhe propozimi i Komisionit Parlamentar për heqjen e TVSH-s për prodhuesit e energjisë diellore, e cila pritet të negociohet me Ministrinë e Financave dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Për prodhuesit e energjisë nga panelet diellore. Dhe ne mendojmë se është pikërisht momenti që të shqyrtojmë mundësinë e heqjes të TVSH-s. Ka qenë ora 4:30 minuta e mëngjesit të sejntes, kur banorët e zonave të prekura nga përmbytet ndërpren grevën e orës të nisur në lulishtin përpara bashkisë së Shkodrës. Vendimi u mor pas negociatave që zhvilloi me to kreu i Shkodrës Albert Tuka, i cili u premtoi grevistëve gjetjen e një ambienti të përshtatshëm për zhvillimin e grevës së orës. Grupi i banorëve të nën Shkodrës ka ndërprerë në orët e para të mëngjesit grevën e orës për shkak të kushteve të vështira me temperatura të ulta dhe pas një kusht jetësor ku zhvilloi greva. Banorët kanë dalë përkohësisht nga greva pas ndërhyrjes së kreut të BSPSH-s Albert Tuka. Protestuesit në mungesë të ambienteve erdhën u pozicionuan ja këtu në tokë, pa më të voglin kusht minimal. Dhe në orët e vona, duke zbar dita sotme, erdhën u gjendja shëndetësore të një u përkesu jashtë maset. Dhe në këtë rast pozicioni im personal dhe institucional është ky, që po ju sugjeroj me gjeni një ambient të përshtatshëm pak të në të ketë një banjo publik. Grevistët kanë arritur marrëveshje me Tukun, i cili u ka premtuar gjetjen e një tjetër ambienti për zhvillimin e grevës. Banorët kanë protestuar disa herë këtë fillim viti, duke i vendosur dhe afat qeverisë 25 janarin si datë përgjigjeje, por një gjetje tillë mungoi. Banorët e zonës së nën Shkodrës kërkojnë dëmshpërblimin e përmbytjeve të viteve 2010-2011. Për situatën reagoi dje edhe prefekti i Shkodrës, Paulina Radovani, i cili bëri me dije se komisionet e ngritura bën tre vlerësime, por qeveria e shkuar njohu me VKM vetëm dëmet në bujqësi, që ja faturoi keshit aso kohe. Radovani tha se vlerat e mbetura nga ajo shumë do mbyllen brenda këtyre javëve duke raportuar dhe diferencat me OSHE-n.
Gjatë vitit 2010, zona në Shkodrës u përmbyt me një dëm të përllogaritur deri në 30 milion dollar, nga dëmshpërblimi i premtuar në masën 100%. Banorët thonë se kanë marrë deri më tani shumën që u kompenson vetëm 49% të dëmit. Në fshatin Kurçaj të Krujës, çarja e mureve të shkollës nënvjeçare u rrezikon jetën rreth 200 nxënësve. Stafi pedagogjik i shkollës pohon se kushtet sa vine përkeqësohen, ndërkohë që përveç premtimeve askush nuk ka ndërhyrë për sistemimin e godinës. Shkolla e nëndvjeçareve Sel Brama në fshatin Kurçaj të rrethit të Krujës rrezikon shembjen. Mure të çara, subatimet e rëna, xhama të thyer dhe energjia elektrike që mungon prej vitesh në këtë shkollë janë panorama e përditshme për rreth 200 fëmijë. Një prej mësueseve të shkollës nëndvjeçare thotë se gjendja e godinës u rrezikon jetën fëmijëve që mësojnë atë. Muret e kësaj klase janë të çara, jo vetëm të klasës së parë, por edhe të gjithë shkollës, siç e shohim dhe ju, dhe paraqesin një rrezikshmëri për fëmijët. Nga dita ditës muret po vinë dhe zmadhohen çarja e mureve. Prandaj kemi kërkuar nga komuniteti për riparimin e kësaj shkolle. Na janë dhënë shumë premtime, por realitet nuk është bërë asgjë deri tani. Një tjetër rrezik për të veglit që mësojnë në shkollën nëndvjeçare të Kurçajt në Kruj janë dhe rëshqitet e herpashershme të masiveve të dheut që prekin pjesën e sipërme të godinës. Të gjithë gjimnazet publike dhe jo publike të Tiranës do të përfshihen në Tirana Art Fest, aktivitet kulturor që zhvillohet për të dytin vit. Kryebashkiaku Erion Velia e ka ndjekur nga afër provat e nxënësve në tre gjimnaze, ndërsa ka thënë se konkursi është një mundësi për të gjithë. Është rikthyer për të dytin vit radhazi në kryeqytet Nisma Tirana Art Fest, ku të rinj nga mosha 15 deri në 19 vjeç performojnë në tre disiplina të ndryshme: muzikë, kërcim dhe multimedia. Audicionet e para ka nisur në tre gjimnazet Ismail Qemali, Partizani dhe Sami Flashëri, ku i pranishëm ishte dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, i cili tha se ky konkurs nuk është një garë, por një mundësi për të gjithë. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që secili prej nesh ka një talent, ka një dhunti. E disa mund ta kenë talentin në shkencë edhe në çështjet e arsimit edhe të mësimdhënies ose të mësimdhënies. Dikush mund ta ketë në olimpiadat matematikës. Dikush mund të jetë i shkëlqyer në sport, por kjo është një hapësirë tjetër për të provuar veten edhe për të parë se sa vlejmë edhe në një fushë tjetër. Një pjesë e aktiviteteve të Tirana Art Fest do të zhvillohen në ambientet e piramidës. Përfshirja e të rinjve në rrugën artistike pritet që të ketë një impakt pozitiv në fuqizimin e luftës ndaj bullizmit, alkoolit, drogës, duhanit, dhunës si dhe fenomeneve të tjera negative. Nga data 23 deri në 28 janar të 2017 do të zhvillohen audicionet për shkollat publike të qytetit, ndërsa nga data 30 janar deri në datën 7 shkurt do të zhvillohen audicionet për shkollat private. Faza finale do të organizohet në javën e dytë të muajit maj në sheshin Nën Tereza, ku do të ndahen edhe çmimet sipas kategorive. Skuadra e Tiranës është futur e tëra në dhomat e zhveshjes në momentin e stërvitjes së radhës. Fusha e stërvitjes u pushtua nga tifozët e irrituar për shkak se nuk duan që Partizani të zhvillojë ndeshjet e tij në stadiumin Selman Stërmasi. Ndërkohë, policia ka shoqëruar në komisariat 32 tifoz. Skuadra e Tiranës është futur e tëra në dhomat e zhveshjes në momentin e stërvitjes së radhës. Fusha stërvitore Skënder Alili u pushtua nga tifozët e irrituar, të cilët nuk ishin dakord për vendimin e klubit për të lejuar Partizanit të luajë ndeshjet në stadiumin Selman Stërmasi. Rreth 200 tifoz kanë mësuar në kompleksin stërvitor, ku skuadra do të kryente stërvitjen për ndeshjen e radhës së kampionatit për ballë të utës. Futbollistët kanë tentuar të rikthehen te terenit, por ata janë përplasur me tifozët bardhë-blu, dhe njëri prej tyre ka qenë futbollisti Gilman Lika. Në këtë kushte trajneri Josa ka vendosur të analojë stërvitjen. Futbollistët kanë nisur të largohen, ndërkohë që tifozat kanë qëndruar në fushë. Pas protestës në kompleksin Skënder Alili, 32 tifoz bardhë-blu janë shoqëruar në komisariat nga forcat e policisë, por tjerët thanë se protesta sërish do të vazhdojë për të analuar marrëveshjen e arritur me klubin rival të Bashkinë e Tiranës.